Zvicra do të ndihmojë Shqipërinë në disa fusha si shëndetësia, decentralizimi, infrastruktura urbane, energjetika si dhe zhvillimi ekonomik. Kryeministri Rama nga prezantimi i projektit të mbështetjes zviceriane theksoi se ndihma do të shtrihet edhe në reformën administrativo-territoriale. Një reformë rrënjësore e munguar prej më shumë se një dekade të paktën dhe që pas më të vogël ndryshim do të na hap rrugën për të synuar me politika të reja agresive një sër transformimesh edhe në fushat e përfshira në këtë dokument bashkëpunimi që pak të reformë do të ishin pamundura. Mëtej në fjallën e ti, Rama ka edhur dyshime edhe mbi mënyrën se si e më përdorur fondet e donatorve në të shkuarën. Sepse po të shikosh historinë mbrapa, shumë projekte me donatorët ju ngjajnë atyre këpucëve që hidhin nga avionët aleatët për të ndihmuar Lëvizjen Nacionale Shërbimtare dhe që ishin shumica të djathta, më pak të majta ose qëllonin që binin të majtat në një zonë, djathtat në një zonë tjetër dhe kështu që këpucët duke përdoreshin dot. Këpucë ishin, po shkonin kotë. Kryeministri ka cilësuar një sfidë të paqes si integrimin në bashkimin evropian në një kohë kur shumë vende duan të dalin nga eurozona, sfidë e cila për Shqipërinë është pikë së pari ekonomike dhe sociale.